Orët e muajit të begat të Ramazanit po shkojnë drejt perëndimit dhe të gjithë ne po bëhemi gati për të hyrë në atmosferën e begat të fitur Bajramit. Kjo është një festë e madhe, ndërmjet të cilës Zoti i Gjithësisë na fton drejt gëzimit, afrimit me njëri tjetrin, përhapjes së rrezatimit të muajit të begat të Ramazanit nëpërmjet përkushtimit të zemrës. Muaji i Ramazanit ishte mundësia më e mirë për t'u afruar me Zotin, për t'u paqëtu me veten, për të rregullu stilin e jetesës tonë, për t'u nënshtru vullnetit të Zotit, për të marrë dritën e tij dhe për ta përvetësuar në zemër e për ta përhap me njerëzit gjithandej. Tashmë, me rastin e fitur Bajramit, të gjithë ne kemi mundësi të dëshmojmë atë çfarë kemi përjetuar në Ramazan dhe ta përkthejmë në jetën e përditshme. Zoti vazhdon të adhurohet edhe pas Ramazanit. Dhe ne nuk jemi adhurues të Ramazanit, as të natës së Kadrit, po jemi adhurues të Zotit. E kësaj, të gjithë ne jemi të ftuar që të bëjmë e të dëshmojmë më të mirën nga vetja e jon, duke dhuruar mirësi e dashamirësi me të gjithë njerëzit pa përjashtim, e duke u bë ura komunikimi në mesin e krijesave të Zotit. Më kujton kjo periudhë e begat disa prej pejgamberëve të Zotit, të cilët në jetën e tyre u bën shembull për të gjithë ne deri në ditën e fundit. Hazreti Isa alayhis salam kur thoshte se un jam robi i Allahut dhe i dërguar i tij. Si për ta thënë se të gjithë ne me atë çfarë kemi marrë në muajin e begat të Ramazanit, jemi të ftuar për të dëshmuar për kushtimin tonë ndaj Zotit të Gjithësisë, duke u nënshtruar urdhrit të tij, e vullnetit të tij, për ta përmirësuar cilësinë e jetës së dashurit të mi, për ta përmirësuar cilësinë e marrëdhënies tonë me njëri tjetrin, për të përmirësuar atë çfarë japim nga zemra e jonë edhe nga veprat tona ditë pas dite, për të dëshmuar e mira në jetë dhe për të skapullu shoqëria e jonë dhe njerëzimi marë nga vujtja, nga konfliktet, nga luftrat, nga përqarja, nga zilia, nga veset e liga të cilat e rëndojnë jetën e njeriut në tokë. Të gjithë ne pas muajit të manushëm të Ramazanit, jemi të ftuar të sakrifikojmë dhe të përkushtohim maksimalisht duke e vendosur Zotin të parin në jetën tonë. Më kujton kjo pejgamberin alayhi salatu wasalam i cili thoshte atë fjalë të madhe, mosu dëshpëro se Allahu është me ne. Me atë çfarë morëm në muajin e begat të Ramazanit, jemi të ftuar që të ecim përpara me krenari dhe dinjitet, duke u përkushtuar në jetën tonë, duke bërë më të mirë në jetën tonë për të dëshmuar këtë islam të pastër dhe këtë frymë të begat me të cilën Zoti i Gjithësisë na ftoi për të dëshmuar atë çfarë është esenca e thirrjes hyjnore dhe esenca me të cilën jemi krijuar dhe kemi ardhur në këtë botë për të dëshmuar si mëkamësit e Zotit në tokë. Muaji i manushëm i Ramazanit ishte periudha më e mirë për të na bënë kuptuar thelbin e ardhjes tonë në këtë botë dhe periudha më e mirë për ta dëshmuar se jemi mëkamësit e Zotit dhe mëkamësve të Zotit i takon me kënë njerëz që jetojnë me krenari dhe dinjitet dhe njerëz që përhapin të mirën dhe e dëshmojnë atë me çdo njerëz dhe me çdo kënd kudo qoftë, sidoqoftë. Allahu ju dasht dhe ju bekoft me zemër të mirë fitur Bajramin.